Punonte në ndërtim për 5 dolar në ditë, vdes në varfëri ekstreme ish futbolisti 37 vjeçar. Shuhet në moshën 37 vjeçare ish futbolisti Maxim Cigalko në Bielorusi. Lajmi është konfirmuar nga klubi Dinamos në Minsk nëpërmjet një postimi në faqen zyrtare. Cigalko ishte sulmuesi Dinamo Minskut në periudhën 2001-2004 duke shënuar 28 gola në 65 paraqitje, ndërsa shkaku i vdekjes së tij nuk është konfirmuar ende. Në vitin 2010 Bielorusi u tërhoq nga futbolli për shkak të dëmtimeve në moshën 26 vjeçare. Pasi u tërhoq nga futbolli, askush nuk u kujtua për të, teksa u detyrua të punonte në ndërtim për 5 dollar në ditë. Ai vdiq në varfëri ekstreme dje në 25 dhjetor.